Να ντύχνει το κανάλι του YouTube, του και μπερ subscribe. Μουν të ndodh që të flasë shumë gjatë ditës, po çfarë do Allahu nga këto fjalë? I lartësuar është Allahu, falënderimi i takon Allahut, nuk ka të adhuruar me të drejtë për pos Allahut. Allahu është më i madhi. Këto janë fjalët më të dashura tek Allahu. Këto fjalë janë më të dashura se sa lindja e diellit për profetin, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Për secilin prej tyre, lutsi merr shpërblimin e lëmoshës. Ato janë më të mira se pasuria dhe fëmijët, si dhe më të mira se sa robërit dhe forca punëtore. Nga vendi që ti je ulur tani, ke mundësi të arrish vlerën e atij që liron robër, të shtosh mirësitë tua, të fshish gjunahet, të vendosësh roje nga shejtanët, si dhe të bëhesh më i miri i njerëzve. Askush e asgjë nuk e meriton të adhurohet përveç Allahut. Ai nuk ka ortak, i tij është sundimi. Ati i takon falënderimi. Ai është i plotfuqishëm mbi gjithçka. Shpërblimi i përmendjes së kësaj lutjeje është si të lirosh 10 robër, të shkruhen 100 të mira, të fshihen 100 të këqija, të ruan nga shejtani, si dhe bëhesh më i miri i njerëzve. Mbase nuk e dim, por mundet që gjunahet tona të jenë sa shkuma e detit. Edhe duke qenë kaq të shumta, mund t'i fshijm ato me tri fjalë të thjeshta. I lartësuar është Allahu, e vetëm atë e falenderojmë. Fshijnë gjunahet, është fjala më e dashur tek Allahu i madhëruar. Është nga përmendja e melajkeve. Fiton 100 të mira, fshijnë 100 të këqija. Ne dëshirojmë që të jemi prej atyre që peshoret e veprave të mira do t'i kenë të rënda. Ata që u rëndohet peshorja e punëve të mira janë të shpëtuar. Dhe friksohemi që mos të na lehtësohen peshoret. Sa për ata që do të kenë peshore të lehta, do të jenë njerëzit që kanë humbur vetveten, duke qëndruar për herë në xhehenem. I lartësuar është Allahu. Vetëm atë e falenderojmë. I lartësuar është Allahu i madhëruar. Këto janë fjalë të rënda në peshore dhe fjalë të dashura për Mëshiruesin. I lartësuar është Allahu, aq sa është numri i krijesave të Tij, dhe aq sa dëshiron ai vetë. Pa aq sa është pesha e arshit të Tij dhe sa boja e pafund për t'i shkruar fjalët e Tij. Thënia e kësaj lutjeje e ka shpërblimin sikur të përmendi Allahun nga mëngjesi deri para dreke. Nga mirësia e Allahut në këtë umet është durimi i thesareve të xhenetit me fjalë të thjeshta. Nuk ka forcë ndryshim veç se me lejen e Allahut. Me këtë lutje të jepet thesar nga thesaret e xhenetit. Ke mundësi ta thuash shumë shpejt dhe të hiqet pengesa nga zemra që të ndalonte nga përmendja e Allahut. Të largohen pikëllimet, dëshpërimet që të rëndoni në zemër e të vjen furnizimi i begat. Kërkoni falje nga Zoti juaj, i cili është falës i madh, që ai t'ju dërgoj shi të bollshëm, ju shtoj pasurinë dhe fëmijët tuaj dhe të bëj për ju kopshte e lumej. Nuh, ajeti 10-12. Kërkoj falje nga Allahu. Kjo lutje largon pakujdesin që të kaplon zemrën, si dhe sjell furnizim të bollshëm. Njeriu gabon, mundet që të dezertoj, tradhtoj, apo të bëj gjunahe të shumta që nuk mund t'i fal njeriu ndërsa gjen falje tek Allahu i madhëruar. Kërkoj falje tek Allahu, përpos të cilit askush tjetër e asgjë tjetër nuk meriton të adhurohet, tek i gjalli e tek i përjetshmi dhe tek ai pendohem. Është ai që ju bekon, ndërkohë që engjëjt e tij luten për ju, me qëllim që ai t'ju nxjerr nga errësira në dritë. Ahzab, ajeti 43. O Zot, bekoje dhe shpëtoje Muhamedin. E bekon Allahu thënësin e kësaj lutjeje 10 herë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.